Sponsorizimi i radhës për kanalin na vjen nga kompania Torras. Në videon e sotme do shohim një nga modelet e reja të coverave për iPhone 17 Pro Max. Ky këtu është gjenerata e tretë e coverave të lëkurës për iPhone 17 Pro Maxin. Siç e shikoni, në pjesën e mbrapme kemi një unaz me katër pozicionime të ndryshme dhe magnetike në pjesën e mbrapme. Pjesën anësore është gomin, në pjesën e brendshme coveri ka një veshje të butë tekstile që e mbron pajisjen nga gërvishtet e lehta. Tani le të provojmë magnetin në pjesën e mbrapme. Le të provojmë dhe butonin e kamerës. Siç e shikoni, butoni i kamerës është 100% funksional. E theksoj që nëse blini një cover për një iPhone që ka buton kamere, duhet siguroheni që butoni i kamerës të jetë 100% funksional dhe me opsionin e rrëshqitjes. Çmimi i këtij coveri tek website zyrtar i Torras është rreth 50 euro, e përfitoni me free shipping, pasi produkti kushton më shumë se 30 dollar. Keni 5 mundësi zgjedhje për ngjyrat dhe nëse doni ta merrni me ulje, mjafton të regjistroheni me adresën tuaj të emailit dhe përfitoni 10% ulje. Faleminderit.